Brenda këtij aeroporti ka qarkullim të madh të udhëtarve. E këtë vit, numri i personave që kanë hyrë në Kosovë ka shënuar rritje prej 15% në krahasim me vitin e kaluar. Ndërkaq, edhe numri i personave të cilët kanë hyrë dhe dalë nga Kosova në të gjitha stacionet policore të Kosovës nga periudha janar-qershor është për rreth 100.000 më shumë. Ne vetëm në 6 mujorin e parë kemi mbi 1.5 milion udhëtarë. Vitin e kaluar pothuaj se kemi arritur deri tek shifra 3 milion, kemi qenë shumë afër shifrës 3 milion, mirë po nuk është arritur shifra e sakt 3 milion udhëtarë. Gara thot se nga viti i ardhshëm presin fluks më të madh të numrit të udhëtarëve. Për shkak të liberalizimit të vizave, të kemi një fluks edhe më të madh të numrit të udhëtarëve. Ne jemi vazhdimisht duke punuar në këtë drejtim, duke rritur kapacitetet tona, si të infrastrukturës, po ashtu edhe në kapacitetet të burimeve njerëzore. Policia e Kosovës në një përgjigje me shkrim bën të ditur se numri i personave që kanë hyrë në pikat kufitare të Kosovës vetëm për 6 muajt e parë të këtij viti është mbi 4.300.000. Shteti i Zvicrës është një nga shtetet që prinë me numrin e udhëtarëve në aeroportin Adem Jashari.